Christina. And tonight I'm alive in a dollar sign. Guaranteed I can blow your mind. So we're just about to leave to go to the show. I'm lost for words. My heart's beating really, really fast. I'm quite scared. I'm really excited. I'm nervous. I'm excited. Në mëngjes ka kalu, po më duket ligji për pagat, pagën minimale. Edhe kur lista serbe votoi projekt ligjin e qeverisë me cilin u përjashtuan veteranët prej këtij projekt ligji, thuhet që Albin Kurti ka thirrë njerëz më të mëshëm të kabinetit vet dhe ju ka thonë çka më bëu diçka me zhvendos pak vëmendjen se keq i kemi punë me publikun. Njeri më i mëshëm në kabinet qeverisë. Besnik Bislimi i kishë vasohë në kam një ide, shef. Ha, qëfar ide e ki? Pja në lujmë Dua Lipës koncert. Pja në lujmë Dua Lipës koncert në Prishtinë dhe Albinit i kishë vasohë që ideja. Fiction është kjo, visajt sigurisht nuk kanë dollë, po realiteti nuk është fiction. Dhe më thonë, këta vetëm nuk kanë full me njën i tjetërin, se realiteti është kjo qashtë. Më tha dikush, tha, Albini arritë me botë dy gjona për 24 orë. Paradite i dhënë katunart me veteranë të luftës, mas dite i dhënë qytetarët me Dua Lipën. Tash, është komike, dhe më dhënë kjo situatë tragike. Qysh mundet ne udhëhec i një shteti, i cili para një vjeti e gjysë i ka fitu 51% në një kohë rekord me gabime masive, edhe ato jo çdo javë, jo çdo muaj, po paradite një tron, mazdite kytjetë që është më eron se ai paradite, e asgjëson atë gabimin e mahershëm. Amo është fantastike aftësia e Albin Kurtit mi manipulu mendjet e njerëzve. Rrethi njerëzve që po manipulon për Albin Kurtit është kur, nuk është ma i shkurtit 2021, është ma i vogël, edhe pse e ka elitarë, e thinë, si më thonë, në mesin e njerëzve të manipulum kështu ekstremisht për Albin Kurtit, është edhe presidentja, është 60 deputet. Hej, 60 deputet. Shefi i grupit parlamentar Mimoza Kusari. Pip me gojë nuk bojnë. Sapo qeveria Kosovës i ra fishek në ball projektit më atraktiv kulturor në Ballkan. Sunny Hill. Aty në deputetve, ministrav, zëvëns ministrav, si kur mira fishek, kush një zonë nuk e qetë? Mimoza Kusari, e Gjakovës, teorikisht urbane, rështohen ajo dhe gjithjirt, prapa një vendimi absurd të shefit tëne, Albin Kurtit, me vra projektin më interesant, më atraktiv, që në herë ka posë Kosova, si që ishte Sunny Hill. Para dy viteve, nëse zgaboj, ishte Miley Cyrus, thuhej që si vjet vjen, thuhej. Tash po folim të shkumen. Coldplay, Madonna, edhe na jena të i folim një mburje, na jo dorën zemër, edhe rreth njerëzve që po rështot mrapa Albin Kurtit është zvoglu, sondazhet e fundit që i kanë edhe vetë vendosja po flasin, dhe më thonë, prej 51% ka ra në 30%, po si do qoftë, gjdo përqindje është befasuse. Dhe më thonë, edhe nëse 1% e merë, prapë është e naltë. 1% që bënë kësi gjonash, mund befasuen gjdo votë që e merë. Mirë po, a i vazhdojnë mi pas vetës një 30-32% vota shqiptare, 29-32% si mas organizatave ndërkëmtare, po edhe këtu lokale, edhe ata i bindën verbrisht. Që është thejke prezidenti Trump, thejke, unë e thejke e kam një fuqi, thejke mëj me dalë me vra dikan fishek në Fifth Avenue edhe prapën vëtujnë. E Albini i ka disa pengje, qka dhe që të bënë? Ata prapë me gjazë dhe të vëtujnë. Nuk dhe të vëtujnë sa kanë vëtu në vitin e kalum, po krejt pa vota nuk dhe të nbetet. Ai me ekipin e ti e i lanë rininë në Kosovës, që në konë të e pritë, dhe më thonë, i patëm Covidin, dy vite të rona, mërzit madhe, dhe më thonë t'izolum për i tanaonve, pa viza, që s'munë më shku kërkun heq, edhe tha pja u heke dhe që t'lodër që e kanë, edhe po i la në një ambient të varfër kulturor.
Pa inshallah Zambaku në Prizrenit nuk e hek, edhe atë festivalin Qabes që matë një me qiftelia zdo vjetë, pirujm që tu, se puna e merë erjen velia edhe këtu. E pa besukshme. Po dojna me jetu, kur erdhe në pushtet, njona fryma kryesore, kur kanë orë vetë vendosja në pushtet, ka qenë, po i heqim ka të nartë, Hajishala, Kamisha, që më thetë thash, La Ibrahima, këta që erdhe në pirejtheve, edhe në fund, thanë Prishtinalit, me shumicë, 70%, e kanë votu Albinin edhe këtë qeveri, thanë po vjen një frymë urbane këto, pe bim frymën urbane, sepse i na lodhë në përroda, i na lodhë, viktima a parë e frymës urbane, në aspektin kulturor, Sani Hilli. Pra, e vetë mja gje urbane, e vetë mja gje kulturore, për cilin kanë shkru, hishma pak se gazeta si The New York Times, e ka pas një shkrim nëse zgaboj para një 3 vite, regjia mundet më apërcil këtë pamje në shkrimit të New York Times, ku thështë e, a do t'a bëj këj festival cool Prishtinën? Jo, se kanë ditë që ka me hindët diçkan mi disë një polë zgjidhi edhe më nej, do të zhbëhet kjo coolness e Prishtinës, kanë raportu media prej gjithaonve, e kjo elita urbane që erën pushtet, pra që i heken katunarët për i këtuhit, vendësen simbolin e një loj qytetarie, e një loj moderniteti, e një loj përafrimit Prishtinës, me le të themi kushtimisht, Londër, Paris, Berlin, Mune, Bologna, ku ishte para se ta kishte koncertin në Prishtinë, dhe vende tjera, Albin Kurti, si pat keq, në një mledhjet mbajtur, për cilin raportoj Dje Nacionale, në një mledhjet mbajtur javën e kaluar, me tha, mos të flasim për tuk, të flasim për muzik. E lusë regjin, nëse e ka pamjen e tukës, për cilin Albin Kurti ka full. Nëse e kemi në ekran, që? Që kjo është tuka që arritë me rujt prej uzurpimit të Sani Hillit dhe Dugagjin Lipës, a keni pas qysh po folën? Do më thonë, ekziston një qasje që kjo tokë, si më thonë, po bëhet demarkimi me Dugagjin Lipën. Po flitet e rujtëm tokën, se dash me marë marë rizë, jo vretë në dërnicë, shtu. Do më thonë, qasja ke, veqës e përmenë edhe Gjukanovicin. Nuk kemi tokë me falë, gjaki që u dërët për atë tokë. Ato ka qatë? Para se më jinë këtë emision, i thira në OKP, i pyta dhash, a mundi me më tregu një hektar, prej që ka fillu procesi privatizimit, sa o shqit hektar i tukës? Gjithkon, dhe më nësi mesatare, pi Prishtinës deri në Malishgan, gjithandej, mesatarja një ari ishte 80 euro, dhe më thonë një hektarit ishte 8.000 euro hektari. Këtu janë 17 hektar, që po i bjen 135.000 euro, dhe duhet ishte qmimi i tukës në Bërnicë. Tash, kur e përmenë dhe Dua Lipa, i ka hy pak qmimi, se njerës të blinë edhe lojnë gjatë dhe në qëtu ka pos me mojt një koncert Dua Lipa, se ka mojt. Ka pos morë dhe Coldplay për s'ka orë dhe Madonna për s'ka orë, ta është garanti hy për qmimi pak në dreg. Po parimisht, na e na të i luftu për 135.000 euro të tokë, ku kanë pos mu bo 7 milion euro investime. Me kurinin Hajrullah Çekun, e kurinin këta dëverbër i televizive të vendosje, të mushët menja, pat me morë Dugagjin Lipa, rafshë varavar, pe i grondit e dejnë bërnicë. E jo 17 hektarë atje. Ke fantastike, njoni tha, dje komenteshin profil temin, nësë të gabaj rudarje, pat ndoshta regjia gjana dhe këto, tha, shumir tha që e nalën Sani Hillin, tha se po pin droga të, e një rudar tjetër kushëri ti, shkon, tha, o kush, tha, jo vis drogë, tha, po ullën edhe në beton rinja, po ftofën. Tash, mënyra se si zhvillohen në gjarje të rëndëm me vetëvendosin edhe me nëzënësit ta që i shkujnë prapë Albin Kurtit, është fillimisht merët vendime, pastaj pritet një loj, si më thonë, këta njerës që janë në aksion, këta trolls që janë që shkujnë edhe i bulirasi njerës, tash veç e presin kap ju qilët shtego edhe ma ne me godita nëna. Qka pom në është rënë pas rënë. Rëna por, ma brutalja, ma ulta, ke dul një fotografie Dugagjin Lipës, e kësha lutë regjinës e mundet me gjithë, Dugagjin Lipa me bashkëshorten e ti me Erjon Velin,
vitin e kalum, ku thuhej diçka po zihet. E tash, që ka që mjaftoj fisit këtëne, sektit këtëne, e kapën për pel, me pel për dore dugagjinin qëre diçka po zihet, nëse t'ga bëj mesajji ke i nëntorit vitit kalum, dhe më thonë, diçka po zihet, ta dugagjin lipa ku akon t'je përgadit që ta që me ik piktujt edhe me qu koncertin Tiranë, sepse procesi e dënë është edhe i korruptum. Nuk është e vërtet, duka gjin lipa me Erion Velin, këta shpjegoj edhe Erion Velia në bisedë që e kum zhvillu unë me ta, nuk bëhet fjallë për Sunny Hill, bëhet fjallë për një ngjarje me fëmijë, kindergarten, diçka në Tiranë, e cila është zhvillu edhe të bëhet si praktikë normale, pa tjetër, sepse Dua Lipa duhet si Kosovë edhe në Shqipni, po gënjeshtra, trillimi, në gjitja parë, është hadi tash ti denigrujmë. Përveç kësaj, nëse mundet regjia e kemi ndështa këto, një aktiviste është një civile, politikone herë me një parti, herë një bële parti tjetë, tash është në vetëvendosi, Argentina Grashdani, tha në një postim, a thu tha, a din Dua Lipa, që for lujt flisht, është kalun baba i vetë në vendlinje saj. Si do që tjetë, ose si do që të bëhet, refuzoj me ma gërdit Duan. Jo, Argentin, ty të ka gërdit edhe Dua se Albini ta ka gërdit. Kjo është vishloj taktikit të shëjotja. Pra, ti po dënë mi thonë Dua, sigurisht që nuk letëzën, se i konon 90 milion followersa, kush jeti me të letëzën të ke funit, se ju ke drejtu kështu dhe mek unë edhe Dua. Pra, ideja është, hadi t'ja shojmë babën Duas, se e din që ta shkrejt me Duan, së në merën personalisht. Po, baba i Duas është i keqë. Se korrupsion ka aty, se ka krim aty, e Albini nuk pëmunët mi lujtë standardet. Që shilu në Albini standardet? E nesën lafin për me nacionalizu distribucionin, për me tregu hipokrizin e Albinit. Edhe Albinit i ka shku në takim, kur Hekuran Murat i ka folin me nacionalizu distribucionin, i ka shku në takim një këshiltari Erdoganit. Edhe i ka thonë Albinit, veç ga bo preke, Turqia personalisht merët me ty. A e këni një motë të i fulë për distribucion. 20 milion është shqit. 7 milion ka pas mi investu duka gjin lipa me kompaninë e ti në atë djerrinë në Bërnicë. Pra, 20 milion distribucioni, premtimin elektoral për nacionalizim, hipokriti in charge e arroj temen, edhe tash i ka tur këta, kinë se e kapëm krimin dhe korupcionin, edhe i shpetum 17 hektarë, këna mi mjëllë kompira kepe, qka dhe që i bën aja tukë, Ministria Bujqësis tash, peci i bën analizat e tukë, kësa tje, bostana, qka dhe që tash nevoja. Pra, hadi tash ta denigrojmë dugagjinin, ta nxisim publikun kundër Dua Lipës, ta arsytojmë veç Albini më dolë drejtë. Ma boni në shok, tha, po mirë dhe tha, pse po ta mërmenja, tha, që e ka morë Albini që të vendim. Tha shqërë, jam i prirur mi analizu vendimet e njerëzve të meqëm. Vendimet iracionale unë nuk di mi analizu. Ashtë sikur më vetë, pse po ta mërmenja, dikush e boni një veprim kamikaze dhe boni vetvrasje i mytë dhe 100 tjerë. Qka shkon krytë e ti unë nuk e di. Që sosh në regull e di. Pse e ka bo Albini që të sanë nuk e di. Po unë e di që kjo është budalaki par excellence. Që si budalakije, nuk ka ndodhë venin tonë, pe që u shpallë pavarësia jo, nështë ta prej para luftës. Këqyrja interpretimet edhe arsytimet e dy njerëzve asambleës të vetëvendosjes në kuvendin komunal. E lusë regjin, mas përbari më nëshu, kushën e gjelaz fesle zgzimin, edhe me po një farloj, si më thonë, qëndrimi, që kështë më thonë, sa dira më boja vertikal, para qëndrimit për mos mi kalu vendimi për 17 hektarë. Në shumë a gzimin, pa. Zoti kryetar, është me të vërtet një marrëveshje jo e favorshme për komunën e Prishtinës. Në fakt është komplet penalizuese për komunën, duke filluar prej kozgjatjes 99 vite. Në më thënë, kemi o në atë gjendje që një prun publike të qytetarve të Prishtinës, 17 hektarë, e që për me pas ma të letë me kuptu sa është aja hapsin, për afërsisht është 30 fushat futbolit. 30 fushat futbolit, po ja japim një ndërmarje, faktikisht një kompanije private, Sunny Hill SHPK, e cila është dëshmuar me festivalin Sunny Hill.
e kanë të bukur vetë vendosja këta kur dojnë me u bënë diçka e madhe. A e moni men Albinin kur thej ke kur ndodh ke far korrupsionin, ku me ditë sa thej ke me qëto pare, kesh mi ble për pensionista 850.000 buk, 125.000 litra vaj, e tash kjo pëdën me tregu sa e në 17 hektarë, thush që njerës të tu nuk kanë tokë dhe nuk e din sa hektarë, e tha 30 fusha këtë të bëllet. Për 99 vjetë, në gëmë të djelesh, për 99 vjetë, ju kanë dhonë edhe ramushit ato tukë atje, për 99 vjetë, edhe aj, që që kojmë në aj mizgjyshen që e, në Ferizaj, që, dekeme, që ka marë pjesë në privatizime, edhe aj, këtë tukat i ka ble për 99 vjetë. Edhe i ka ble ma lirë, se sa duka gjinë lipa ka pas mi investu në 17 hektarëshin këtu. Pra, qyshe dramatizeke, 30 fushat futbolit, ju ka bo një dam, tha, një i madhë komunës Prishtinë, cëli dam ju ka bo, dam më të ardhijet më të mëdhoja të botësa, Emeraldi, që është të tili në shtapi më të madhëve në Kosovë, ka qeni bloku me datën 2, 3, 4, 5, për 4 net, o konë s'ka pas dhoma të lira, me 2, 3, 4, 5 gusht. Kretë hotelet tjera, në Kosovë, qëtu që janë kryesorët, janë konë të bloku me mësafirë. A janë përgadit birarit, a janë përgadit mishtorët, a janë përgadit se cili që shërben, mësafirë për këtë rajonit, mësafirë për këtë Evropës, e kë këtu, shefi asamblezve të vendosës, tha një dam i madhë për Prishtinën. Qëfar dami? Dam që ka ndosh më të ardhë mira njerëza, dam që ke pos, se cili biznis industri ka pos me shumë fishu prodhimin, më shërt një njësë më nërejsh hotele, enkas për Sunny Hill, a këni po në Tiranë që ka ndodhë kër ishte ndeshja Feyenoord Roma. Shku në dhoma të hotelit ka 500, 600, 1000 euro nota. Në gjarë e madhe, finale, pa tjetër. Kërkesa, tre, oferta dhe kërkesa. E këta e parandalun, pra kështu që dhe dashur kërë qytetas, kena me pas një gusht monoton, zbrazt, me qëmime me të benzinit 1-2 euro, a kipo që janë zvoglu edhe shëtitja e vetura në Prishtinë, së përpret më asë në rreth asë kërkon, e këj po full, e kena parandalu, ose përdyna me parandalu një damë të masë që ka po Prishtinës. Në shama edhe tri jere në të lutëna, ma e resi kë, dhe më dhonë, në kushte normale, mas i shkon vetë vendosje, kjo kish kajt për anulimin e festivalit, po kur jenë vetë vendosje, e merë futesh në rëll edhe fillon me kësi qasje edhe demagogjie. Se na e kemi kundërshtu, është sepse marveshja, e cila është bo, është krejt në dam të komunës, në në, në ndë para asamblesi, në para që dokumentacione, ashtë të mangëta, so nuk mundot me u parashit një shasit dokumentacione për një marveshje të tilë të negociuar e cila nuk kupton dhënjën e 99 vjetë 17 hektarëve. Dam, 99 vjetë, pra po thëmë, procesin për 99 vjetë që ka pas premtu Albin Kurti në fushat zgjedhore që ka menal procesin i privatizimit, jënë shpallë fazë të privatizimi 3 kanë mudhon 99 vjetë, me një qmim mesatar 80 euro ari, 8000 euro hektari. Këta janë të i folë si kur për malëzi, dhe më dhonë u parandalu një krem, u parandalu një dami masë që ju po Prishtinës, u parandalu e kjesë që ndështë api matë më dhajave, qështu kanë folë edhe për pavarësi. Dhe më thonë, qështu kanë folë, Albini ka folë edhe për Rambuje, qështu ka folë për pakon atisari, qështu ka folë për demarkacionin, qështu ka folë, e mani, ky folë, këta gjuhën. Edhe dhojnë qysh ka përfundu më koha kur jënë dhonë, po mire, qëka të një me bu? Qysh dhe një me zhvillu këtë venë? Me intervista në studio televizive? A me tendera si kur nipi i këshiltarit të Liburnaliut? Qërë është problem me luftu se cilin nge njështër që ngritët. është problem me bindë përshka këtë përvojave të këqia që eventualisht mundet me pas një dyshim për korupcion. Mas porë mos harrojmë një gjohë. Pasuria Dua Lipës vlerësohet 40-50 milion euro. Pejtu në asë një cent nuk është bënë Kosovë. Ose minimalisht pak në të koncertet e vitet kalum, po vetëm vitin e kalum, Dua Lipës ju kanë shtu 20 milion euro me një kom, one kiss në zga boja, se disela pejtu në Lezova ju ka rritë në bëdo në njërë enorme. Pa jo që ka është e vërtit, edhe që është mirë me ditë se cili prej jush, është, mas pore këta po gënjejnë, sepse kër është marë vendimi në kuvendin komunal,
Kuvendi komunal ka votu pra me shumicë votave, pa vetëvendosjen e cila ka dalë kundër, që kanë irrelevante roli vetëvendosjes në kuvend komunal ku është votu për me u dhonë tuka. Mirë pa ai vendim, me që komunës nuk i lejohet me dhonë për 99 vjet, ka shku në Ministrinë e Ambientit, cilët e kanë marrë me shqyrtu edhe kanë pas të drejtën për me dhonë për 99 vjet, Albini ka kthy aty, edhe ka thonë, prit një veç pak të diskutojmë. Tash, dikush thotë, po pse spritën edhe pak? Po se spritën edhe pak se koncerti, domthonë Dua Lipa nuk është Shyhretja, Rëmzia, me gjithë respektin për tu. Domthonë e ka treg prej Tokios deri në LA. Është treg i saj, nuk është Ferizoj, Prishtina, Klina, këto, edhe mi thonë, prit edhe pak se alos kena vendusna. Pra, agenda e saj është hektik, planet e saj janë të rëndësishme, ekipi njerëzve që ka marrë më kënu nuk është prapë po thëmë, as Blero, as Sinoni, as Agjasabri, as Kërkush, janë njerëz që kanë, sikur se edhe Dua, një treg shumë atë madhë, shumë atë globale dhe shumë atë rëndësishëm. Qa ka ndonë në ndërku? Ka shku vendimin e me OPL. Ata e kanë vënu vendimin. Organizatorët e Sunny Hill i kanë qu letër me OPL-s, sepse e kanë pa që ata po kanë vrejtet të 99 vjetëve. Edhe ja kanë ofru një shtek dalje për i krizës. Që ka thët letra? E lusë edhe regjin me për cilë në ekran. Dhe më thonë, pika apartët kozgjatja vendjes e hapsires në shfrytëzim. Festivali Sunny Hill e pra në ndryshimin e kozgjatjes prej 99 viteve si pas kërkesës suaj, si pas kërkesës me OPL-s. Me që nuk po pranohet vendimi shumicës, atëherë ne pranojmë kërkesën e asamblezëve kundërshtues dhe propozojmë si kozgjatje të aprovuar prej dy pjesëve, 49 vite me mundësi vazhdimi shtesë për 50 vite tjera. Pra kjo është koncesioni i parë që ju ka bën. Normalisht s'është pranuar. Koncesioni i dytë. Përdorimi i përbashkët jashtë kalendarit e festivalit me komunën e Prishtinës, sepse këta ngucakes, këta sulmues, këta sekti të në, këta bëdojnë kjo ka dashë me nolë veç për vete edhe pse mjallon vestina. Që ka thot, oferta Sunny Hill për me OPL-en rrëth kësoj brengë. Në marveshën e negociuar me krytorin, është se kurse eventet e organizuar nga Komuna e Prishtinës janë të lejuara që të organizohen në Sunny Hill. Ju lutem, referojeni në marveshën e negociuar dhe që nëshkruar me krytorin Roma. Mundësia e shfrytëzimit të hapësirës edhe nga festivale tjera. Kjo kërkesë nuk mund pranohet, duke pas parasysh se Sunny Hill Festival, edhe unë personalisht, po thot investitori, me investime vetanake, po e bojmë këtë gjatë. Dhe më thonë, Sunny Hill thot, na po investojmë 7 milion, pse duna milionë në konkurent me majtë qëtë. Po të ke funit, pse mos me bojë një sajt tjetër, pse mos me bojë një vend tjetër, ku ata e organizojnë një festival tjetër. Pse duhet pa tjetër? Pastaj organizatorët e Sunny Hill kanë pranu që në atë lokacion aty, mu zhvillu koncerte, mu zhvillu jazz, mu zhvillu festivale tjera, edhe i njëjti lokacion i cili do të investohet, këtu do të shfaqim tash edhe pamjet e investimit, pra do të investohet, do të pyllëzohet, do të bëhet një park, investitorët e Sunny Hill kanë pranu që ai park më kon i disponushëm, në dispozicion edhe qytetarëve, pra mu shëndru në lokacion, këtu mund është më shkuhet më shetit, mas më shkuhet vesh në gërmi që shkojmë aktualisht. Në rast se kërkesa juaj është të gjitha palët, pra ta shtaja ofrojnë edhe një mundësi tjetër komunës, i thujnë, me OPL-s, në fakt qeveris, në rast se kërkesa juaj është të gjitha palët të përdorin hapsirën e njëjtë, mbetet si pikë kyçe dhe insistim nga ona juaj. Atëherë propozimi ynë është që qeveria Republikës Kosovës duhet të jetë investitori vetëm në atë hapsirë publike, ndërsa Sunny Hill Festival është gjithmonë i gatshëm të ofroj planin investiv dhe studimet e fizibilitetit të hapsirës për të ndihmuar në ekzekutimin e punimeve në terren. Çfarë po thonë këta? Pi thonë komunës, nëse ju doni me kryin investimin, na e dhojmë planin që e kena bo, planin 7 milionë, nuk po vjedhët asë një cent. O hojna, se me që vetë po vjedhën, po menoni se cilin njëre o ka të me vjedhët diçka. Pra nuk po vjedhët asë një cent. Ta e ka ndonë komunës, na e dhojmë planin tonë, 7 milionë, kryin investimin, kryin ju, bënë e kushtet njëve, na vina e organizojmë koncertin edhe le të organizojnë kush dënë ato koncerte anina. Po nuk mundi ju me pare tona, me 7 milion, që është vlerë shumë fish ma madhe sa qmimi mesatarin e hekterit tokë që është shitë në Kosovën e pas luftës e që do të shitët në valet e privatizimit levizit dhe dëndosje të ashtetutje. Përvesh nëse tash kanë marrë me konkuru arabt me blit tokë të na që po supozoj që nuk do të abojnë ato, sepse s'kemi resurse mjaftushme për mijush këta investitur. Pra, Sunny Hill ka o propozu krejt opcionet. Apo dëni na me kry investimin? Na e caktojnë kushtet. Apo dëni ju me kry investimin? Ju caktoni kushtet. Po Albin Kurti ka thonë, mos të folim për kushte, folim për festivalin. Me kanë një ka fulë? Një ka fulë me estradën lokale këtua? Me këta që
sa herë ta shohin që një parti kërkon Hashim Thaçin për shtetë që e dëshishën që përfitën, i rrështë e Hashim Thaçi, kur vjerë Ramush Haradina, i rrështë e Ramush Haradina, e tash i rrështë e teja, nuk e ki qëtë luks mi dirigju krejt planetin o gjyqë ma gjyqë politik. Ti e rëndësishëm për fisin tonë. Nuk je rëndësishëm për Coldplay, nuk je rëndësishëm për Madoni, nuk je rëndësishëm për Dua Lipën. Dua Lipa i ka 80 milion followersa në Instagram faqin e saj. Ti nuk mundesh me dirigju krejt dy jenë. Mos e këqyr veten me hijet sabahit ku dukesh shumë i gatë. Mos i mashtro dhe këta që të përcjellin ty. Nuk je qaq i rëndësishëm dhe epicendra botës që ti mi dirigju krejt zhvillimet që bën në Kosovën tonë. Këç ka mundesh mi bë aktualisht është në në mandatin tënë, mi njëkë për këtuit. Qysh je ka i njëkë? A mori men, para disa mujve, ylli serb, Novak Djokovic, provoj mu fut në Australi pa vaksinë. Dhe me thonë, e falsifikoj vaksinën në Serbi, u qunë krejt shteti, mi jam shtetë ranën e tina, e në zunën flagrantës me fotografi në Instagram, ku thështë e këtë ditë jom dalë pozitiv me Covid, a ditë që je me fmi me një qerdhe, po si do qoftë, ku shkoj në Australi, a arrestu në Australian. Krejt shteti u vunë Shërbim Djokovicit, mi janë mbrojt një ranë, unë zunë krem, krejt shteti u që me mbrojt, nuk heqë ndurë asë njëherë për tina, sepse ishte ambasadori maj madhi Serbisë që në i herë ka posë Serbia në botë. Nuk po du me krasu me Lionel Messin, po përshka këte një loj qasë që interesante që e ka paskojë në Australi, publiku në Australi i rritohet me sjellin e ti, edhe nuk janë të rralla rastit ku kanë kërku edhe me hek për kombëtarës, për shkak mos angazhimit atë çka di unë. Mirë po, prej papës, i cili është i Argentinës, e deri te prezidenti i Argentinës, kareti në nështruen Leo Messi, edhe trejneri, sepse brendi Leo Messis është i barabart me brendin e Argentinës. Nuk i intereson një loje dobt për Argentinën. Njerës, ka njerës që e njojnë Argentinën, djali jam, e njojnë Argentinën për shkak Mesit, e jo Mesin për shkak të Argentinës. Plot, një dyje, i ka 200 miliona, 300 miliona followersa, edhe fol mirë për Argentinën, ta shalun, shalun, na din tonë që shalun. Na kena Dua Lipën, e cila e ka të hapën gjdo studio televizive ku dën planet, e cila ka të hapën gjdo stadium të madhë, pe Wembley-t, e deri ku e diju në ku, për koncerte, e cila nuk kalon hapsirë, intervistë, pa fol për vendin e saj për Kosovën. E lusë regjin, mundësish më minëshu një 2-3 intervistat saj të showmenat edhe të moderatorët matë famë shumë botënur, ku e aflet për vendin e vetë. Being born in London, having a full Albanian name like Dua, people pronouncing it, it means love, right? It means love in Albanian, yeah. Yeah. Pronouncing it, I feel like I just wanted a normal name. I was like, Sarah, Hannah, Chloe, yeah. Anything, I'll yeah. take it. So you spent most of your childhood in Kosovo, though, right? From the age of 11 to 15, I lived in Kosovo, yeah. Was there many concerts, many people coming to Kosovo? Not as many as I would have liked. I think you'd think this is really cool, but my first ever show I went to was Method Man and Redman. Really? Yeah. How old are you? Now, though, you're doing this cool thing, and you're having a festival in Kosovo. Yeah. And making concerts so that little girls can go to a concert and become Dua Lipa. Sa ish dosht më kushtu një marketing i tillë, për shembull, me bo të Jimmy Fallon, ose të në njoni për këtë në njerëzve që kanë audiencë planetare. Me full për Kosovën, me shpjegu emrat Shqip, me thonë sa një hëllë në Prishtinë, tash kush e bën këto gëzimi, sfeshla, triara, kush ka me dollë në këtu studio dhe me thonë kush është Kosova, ose qka ka Kosova, ose qka bojmë na në Kosovë. Kjo kushton miliona euro edhe s'munësh me marë. Pra na kena pas, vazhdojna me pas, po shpresoj që na falë dyqysh, njonin për figurave qëndërurë, një kongë nësaj, që hina maherët e qekirata në YouTube, se di cila ishte 2.6 miliard views. 2.6 miliard views, vetëm një kongë saj, e pa bleme, dhe më thonë pa bleme views, sa që është dinë mi bo estrada, që s'pëtu mi bulirat këta tunë, dhe më thonë, bëllë përbojnë në këta në ka qikën e vetë, për kërkush të mundët mi ofrua s'ofër. E tash, për që të, ai sfeqla e triara, për dhojnë, ja parandalum një dam të madhë komunës Prishtinës, se pat me na fik Dua Lipa. Shkojna me intervjisin tjetër. All
Mirdita, bërek me spinaq. Si pas propagandës zyrtarit Levizit vëzvendusje, kja ka arme vijet e na. Dhe ka dasht me shtu pasunin e vet, edhe pak në Bërnic, mi mërë dhe 17 hektar atje, e cila krejt këtë promovim e konë të ju bo se e ka një vetën shqiptare. E ka një vetën, së përdi thonë bërgjë, e ka një vetën të lidhën me, le të themi, shkollën ku e ka kry këtu, me mileniumin ku e ka kry shkollën. E ka një vetën të lidhën me shokët dhe shoqët që i ka në Prishtinë. E ka një vetën të lidhën me një tukë që është e soja. Edhe ajo atje 17 hektar është e soja, se është e jona, është e publikut. Na këna hisë ton barabartë në to. Me qëfar drejtë që o të kryministri venit, ose ministri Elberti, edhe dhe të ju s'pjadojna, a na ke vetë? Keni dhonë lëj matrapazi ka mërë të këtë. Në Macedoni, nesër mu njës duga gjinë, mi thonë, ami, ja ka dhonë devolve Macedonia. Ka dhonë të këtë falë, marom anë një fabrikë, fabrikë dyshekve. Ju ka dhonë krejt dyja që ka dhonë të këtë falë. E këta pëdynë me mbrojt interesin e publikës, me parandalu njonin për investimeve kryesore, kulturore, po edhe financiare. Dhe më thonë, mrena një harë ku kohorë për i disa ditësh, mu derdhë në Prishtinë 10 miliona euro, e këta përmenojnë që e pështun venin tun për një gjakderdhje financiare të jashtë zakonshme, a këtu e pom gjakderdhjen që për jashtë ka këtuin venit ta me ato deklarimet e pasunis, po për këtë temë në herë tjetër. Pra nuk janë qaq për kurban që të të populli, qaq sa pushiten me Dua Lipën. Se dija kena në intervjist tjetër regjia me ngua dhe në i fjallë duës. For you, as a child of Kosovo, who was born and raised in the United Kingdom and is here today as the guest of the United States. I come from a place most of you will have heard of, but perhaps not in the way I'm about to describe. I want to share with you a little bit about my Kosovo. Hera por, që në një platformë ndërkombëtare, siç është kjo këtu, Atlantic Council, që e një në shqiptare, edhe ti je knej ekranit edhe thush, ishalla i zgat halo fjalimi. Je i sigur që s'habitet, je i sigur që pe fulë anglishtën që shdohet, je i sigur që pe një krejt Kosova. Dhe më thonë, saher tashë një tunin, në kshilë sigurimit, atë ku dhe, thamë që tashte e bëna i gabim, edhe prishet keqaj lezeti i performansës atje. Këtu me të, është prezidentja venit, Vjus Osmani. Një zotë gojës nuk e fulli. A fotografitit që të këtë në ku bo shfaqja filmit Hive në një festival dikun, ku ishte edhe aktoria Yulka, edhe Dua, edhe prezidentja. Kjo këtu. Dhe me thonë, jam krenare që jam e Dua Lipën, po je krenare. A mo shefit, ju me ligjë, po shefi shpirtënori ju të Albin Kurti, e identifikoj duan edhe babën e saj dhe festivalin e saj si njënën për skemave kriminale që përvjen me dëmtu venin tanë. Veç një këshiltare vjusës në Twitter e ka shkru një post, si më thonë, pangjyra, jo përdojna me majtë, jo përdojna me majtë, hej, kjo nuk o tem që ti dush mu shdu, prezidentja venit. Sepse pe përdojrë, sa herë këna pas nevoje, këna përdojrë. Sa herë do të kemi nevoj, do të provoj me përdojrë prapë. E tash momentin ku linquhet familja saj, kja kryt në zol, sepse është një teori, thuhet e shtin kryt në zol me shpresin që nuk pishit as trupi. Edhe këta, sikur vjosa, shtin kryt në zol me shpresin që s'pushin. Po shihni, dhe më dhënë, kur ma shumë si një po? Kur ma shumë si një identifiku? Kur ma shumë nuk e një bo horë me dikan që ka punu vullnetarisht për venin tonë, për Kosovën e vetë, tashë një dekadë. Pjesa ma të rishtushme gjithë kësoj tragikomedije ke, kur Dugagjini shpejt e bo një zidën, tha po shkojnë Tiranë. Edhe tash u prekën këta, do më këta që ofendun për hajnë, këta që ofendun për tentim zhvotje, këta që ofendun për çdo gjë, tha e pse po shkojnë Tiranë, sepse si pas tyre, Albin Kurti e ka monopolin e moralit të drejtës. Nëse Albin Kurti thotë je hajnë, edhe je i padrejtë, ti veç dush me dek publikisht. Pra këta menojnë që ku po merren me Dua Lipën, po merren me Batunin, Beratin, këndë tjetër që e kanë shantazhu, e kanë linqu, edhe kanë provu me mytë politikisht. Këta po harrojnë që kjo është shumë më e madhe se këta. Këta po harrojnë që shqyrë zotit, e kena një shtetë tjetër,
i cili nuk o çmend në njëjtën kohë me neve. Shëqyr Zotit, që ja hapen derën, edhe e ftun për zemërsisht, ja plotësuan gjitha kushtet në fat rekord, ja pa qysh ja plotësuan kushtet, pa haqko vetë e rionin. Po ku e mora atje tukën, për nështë se ka morë tukën, nështë e kanë plotësuan e kusht tjetër. Po e kanë donë pore, për nështë edhe i kanë donë pore. Po të vetë ati ko, asë e keni rritë Dua Lipën, asë e keni shkollu Dua Lipën, asë nuk e keni eduku atë, asë nuk e keni ndërtu karrierën, aja është e lirë me bosë që ka të dënë. E ta shenë pikluj, në prekë në sejder, edhe përdojnë, na vjedhë Shqipnia. Nuk ja vjedhë. E dhe bum Dua Lipën për i Kosovë, kërkush të vjedhë. Unë e veç presoj që kjo është mendurin kalon sa ma shpejt, edhe veni ju në kthejt në normalitet. Kjo është epizodi i 67 i ditorit Bëzhalës, shimi javën e ardhme.